Këtë i përshëndetje, mirë mëgjes, ashtu se kurse e efektuat edhe ju, që është prej 12 orës, policia vendore është në kërkim të dy turistëve belgë, të cilët kanë humbur në teritorin në mes të Dërmiut dhe fshatit Ilias, në afërsi të Imarës. Në fakt, të pak nga raportimet të deri tanishme që dhe komunikimet me drejtorinë vendore të policisë së Vlorës, ende ata nuk kanë mbritur në gjurëm të dy turistëve belgë rreth 55 vjeçar, të cilët kanë aplikuar shtigjet malore pikërisht në këtë teritor, duke shënë se moti tashmë është i mirë dhe temperaturat e ngrohta, por të paktën në policia vendore shpreson që me zbardhjen e ditës të ketë edhe më shumë akses ndjerjen e tyre nga territori ku ata mund të ndodhen aktualisht pa probleme për jetën e tyre. E qartë, mirë, Ola, faleminderit për detajet për çollën. Faleminderit juve. Ishte kolegja Hëzjaj drejt për drejt nga qyteti bregdetar i Vlorës.